Sot është bërë në nënshkrimi instalimit të ndriqimit publik që është bërë në një lagje të fshatit Ljubishtë të Prizrenit. Ku këtë investim e ka bërë kfori italian në kuadër të projektit të ndriqimit publik në fshatrat me minoritete. Me këtë rast, u bë edhe nënshkrimi i këtij projekti, ku drejtori shërbimeve publike Osman Krasniqi dhe kolonel Gina Luca Figus. Pas këtij nënshkrimi, drejtori Krasniqi ka falënderuar kforin italian dhe ka premtuar se një bashkëpunim i këtill do të sjell edhe në fshatra tjera. Në tim të përgjithshëm të Kuvendit Komunal të Prizrenit, që në bashkëpunim me kforin dhe me të gjitha subjekte tjera, të orientohemi drejt përmbushjes së kërkesave të qytetarëve të komunës së Prizrenit për një infrastrukturë të rregullt dhe të kompletuar. Edhe një herë e falenderoj kforin për këtë iniciativë dhe e shpreh gatishmërinë që të jemi gjithmonë të gatshëm për bashkëpunim edhe për iniciativa të ngjashme. Kurse, nën kryetari Vista Shrihu tha se dua ta falenderoj kforin italian që tash më ka ndihmuar fshatrat me komunitete dhe besoj se këto ndryqime të kohës do të jenë në shërbim të mirëqenjes së këtyre banorve. Falënderimi veçantë për kforin italian, për një investim të tillë, infrastrukturor, përkatësisht ndriçimin publik në fshatin Ljubisht të qytetit. Sipas informatave që i kemi, janë rreth 14 poçe elektrike të ndriçimit publik, natyrisht me sistemin LED, pra eficient. Kurse, koloneli italian, komandanti zonës së perendimit, Gina Luca Figus, tha se kemi një falenderim për juve që na keni mirë pritur, kurse buzëqeshja fëmijeve tuaj na bën që të jemi në shërbim të së ardhmës së Kosovës. Sigurisht, questo è una piccola goccia nell'oceano di necessità per la popolazione. Me siguri kjo është një pikë e ujit në ocean për gjitha ato kërkesa që i kanë qytetarët. Pro, sigurisht. Mirë, po angazhimet tona do të vazhdojnë në të ardhmen, sepse kur shohim fëmijët e juaj që janë me një buzëqeshje, për neve është dhurata më e mirë që ekziston për neve. Kanë më pru më shumë dritë për këta fëmijë për të ardhmen e tyre. Dale. Jemi na që duhet ju falenderoj juve për mikpritjen e juve dhe do të vazhdojmë me angazhimet tona dhe ndihmat për juve. Derisa, falenderim në emër të banorve të fshatit, ka falenderuar Nehat Vehapi, kryetar i këtij fshati. Ne shfrytëzoj rastin që në emër të komunitetit të fshatit Ljubisht, ti falenderojmë kforit italian për këtë investim, për këtë ndriçimin të cilin e ka bërë në një lagje këtu të Ljubishtës, ku praktikisht po eliminohet një prej problemeve çështja e sigurisë, sepse kemi në zonës të cilët vijojnë mësimin dhe kur të kthehen në shtëpijat e tyre në errësirë është rrezik për shkak çande ndacak. Falenderohem deri tash të gjithë pjesëtarëve të kvorit, ashtu në përgjithësi për rehatinë dhe qetësinë tonë, por edhe për mbështetjen e shumë projekteve, ma herët që i kanë bërë, por mos me harrues edhe kvorit turk. Vitin e kaluar, ashtu, ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madhë këtu në rregullimin e varrezave të reja, por edhe një kënd mrekullueshëm që e ka bërë, ashtu, duke e ndërtu një çerdhe për parashkollorët në shkollën e Ljubishtës, gjë që adresohet falënderimi. Shpresoj se bashkëpunimi i matutjeshëm me kforin italian do të jetë në favor të qytetarëve, gjë që kam dëshmuar. Tashmë u tha se ky ndriçim ishte nevojë për fëmijët e këto që të mos rrezikojnë jetën nga qenët e ndacak.